Milioane që të hapë seancën e parë konstitutive të trupit koordinues. Nderuar ftuar antar të Këshillit për koordinimin e aktiviteteve të NATO-s, i nderuar ambasador Lawson, të nderuar qytetarë që na ndiqni në këtë ngjarje solemne, mirë se erdhën seancën e parë inauguruese të Këshillit. Milioane që para praktikisht para se ja fjalë të pranishmëve, tu drejtohem. I nderuar ambasador Lawson, të nderuar antarë të Këshillit, të nderuar të ftuar, të nderuar media dhe qytetarë që ndiqni këtë seancë. Që në fillim dua të shpreh kënaqësinë time me rastin për të cilin jemi mbledhur sot këtu. Sot e themelojmë Këshillin për koordinimin e aktiviteteve të Maqedonisë së Veriut në NATO, që është një nevojë drejt për drejt nga antarësimi ynë në NATO. Duke i pasur parasysh sfidat e sigurisë dhe stabilitetit me të cilat përballemi si pjesë e komunitetit euroatlantik, formojmë një këshill që e forcon rezistencën tonë dhe që do të ndihmojë në paraqitjen tonë të koordinuar si institucione kur është në pyetje çështja e sigurisë në kuptimin më të gjerë dhe puna e NATO-s. Mbi të gjitha, ky këshill sot e konfirmon për kushtimin tonë për sigurinë, për mesunitetin dhe lidhjen tonë të fuqishme me Mbretërinë e Bashkuar, për çka sot pranë meje qëndron edhe ambasadori Lawson, në emër të aleatit tonë të afërt dhe mbështetësit të vazhdueshëm të integrimit tonë euroatlantik, Mbretëria e Bashkuar. I nderuar ambasador, më lejoni me këtë rast të shpreh mirënjohje në emër të qytetarëve të Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe në emrin tim personal, ndaj jush dhe ndaj bashkëpunëtorëve që punuan në mënyrë të palodhshme bashkë me ekipin e Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe ekipin tim për të bërë të mundur këtë moment. Formimi i Këshillit është një fragment i mbështetjes së përgjithshme që Maqedonia e Veriut e pranon nga Mbretëria e Bashkuar dhe me të cilën mundësohet integrimi jonë i përshpejtuar euroatlantik. Në fakt, këtë e bëjnë miqtë dhe aleatët e sinqertë për njëri tjetrin dhe më vjen mirë që dy shtetet tona kanë një fije kaq të vjetër, të gjatë dhe të ndërthurur të marrëdhënieve të ngushta dypalësh. Të nderuar pranishëm, në kushtet kur bota po përballet me siguri të çrregulluar, me sfida ndaj vlerave dhe parimeve tona demokratike nga aktor autoritar, çdo përpjekje e përbashkët është një kontribut për ruajtjen e stabilitetit dhe sigurisë, si edhe për forcimin e pozicionit tonë si faktor stabiliteti në rajon. Pikërisht, ky është efekti që pres të arrijë edhe ky këshill. Megjithatë, ne nuk jemi vetëm një faktor stabiliteti në rajon. Ne kontribuojmë në mënyrë të barabartë dhe krah për krah me aleatët tanë të tjerë të NATO-s, aktualisht 31 dhe së shpejti 32, në ruajtjen e paqes së mbi 1 miliard qytetarëve me të cilët i ndajmë përcaktimet e njëjta demokratike për paqe dhe stabilitet. 31, gjithsesi 32 shtete antare në pritje Suedia. Si antare aleancës më të fuqishme ushtaraku politike të mbrojtjes në botë, punojmë për sigurinë e qytetarëve të Maqedonisë së Veriut dhe të qytetarëve të aleatëve të tjerë. Në përmjet implementimit të politikës së mbrojtjes dhe rezistimi, investojmë në planet gjithë përfshirë së mbrojtjes të akorduara që nga fundi i luftës së ftohtë, të dizajnuara për t'u përgjigjur dhe kundërshtuar në mënyrë adekuate dy kërcënimeve kryesore ndaj aleancës, Rusisë dhe terrorizmit. Aktorët autoritar u përpoqën të përçajnë NATO-n, por në vend të kësaj fituan një aleancë që u zgjerua dhe u përsos. NATO-ja kur nuk ka qenë më bashkuar dhe më e fuqishme se sot. Antarët e NATO-s investojnë në mbrojtjen e vetë si kur më parë. Këtë vit e arritëm minimumin e parashikuar prej 2% të prodhimit bruto vendor për mbrojtjen tonë, për të cilën ramë dhe akord me aleatët tanë, prej të cilit rreth 30% janë dedikuar për pjaisjen dhe modernizimin e ushtrisë sonë. Vazhdojmë me mbështetjen tonë të fort për Ukrainën, e cila aktualisht për lufton një betejë shumë më të madhe se ajo që e shohim në frontë. Ukraina tani më 2 vite lufton për lirinë e saj, duke mbrojtur territorin e saj nga Rusia, e cila e çrregulloi paqen në Evropë. Kjo betejë
në aprek të gjithve dhe për këtë arsye, Maqedonia e Veriut do të qëndroj pranë Ukrainës për aq kohë sa të jetë e nevojshme. Në samitin në Vilnus e përcaktuam vizionin e qartë për të ardhmen e Ukrainës me një pako të fortë të mbështetjes politike dhe praktike, koordinimi nacional i së cilës do të jetë pikërisht detyra e këtij këshilli. Krahas investimeve dhe politikave që i drejtojmë, një nga karakteristikat kryesore që na bën unik dhe na sjell në një pozicion veçanërisht të fortë është kapaciteti ynë për të ndërtuar partneritete dhe bashkëpunim. Kjo ndoshta buron nga natyra jonë si një vend multietnik dhe multikulturor, në të cilin bashkëjetesa e bazuar në respektin e ndërsjellë është një përditshmëri normale. Pikërisht, kjo reflektohet edhe në marrëdhëniet që i ndërtojmë edhe në Ballkan, por edhe në suazat e aleancës. Veprimi ynë është si një int lidhës që ndërlidh demokratët dhe liderët progresiv në ndërtimin e një rajoni të ri, i cili vazhdimisht ecë përpara dhe drejt perëndimit. Në fund, dua t'i kthehem një datë të rëndësishme. Këtë vit, ne shënojmë 75 vjetorin e themelimit të aleancës së NATO-s dhe 4 vjetorin e antarësimit tonë të plotfuqishëm. Më vjen mirë që këtë përvjetor, si kryeministër, unë do i drejtoj aktivitetet me të cilat do të dërgojnë një mesazh të qartë për unitetin tonë të fuqishëm, edhe brenda qeverisë, edhe brenda aleancës. Ju falënderit për vëmendjen. Tani, kam nderin që të ftoj të në drejtohet partneri im në këtë proces, ambasadori Lawson, i cili në emër të popullit britanik në kam mbështetur pa u lodhur dhe për shumë vite, pa të cilën mbështetje ngjarja e sotme edhe vetë formimi i këshillit do të ishte një detyrë më e mundimshme për ne. Zoti ambasador, fjala është për ju.